Zonja e zotërim mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Në Tiranë po bën një vizitë informale presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, takimin e vetëm ai e ka patur me kryeministrin Edi Rama në një restorant të kryeqytetit dhe mësohet se biseda ka qenë rreth tensionit të krijuar mes Kosovës dhe Turqisë. Presidenti Thaçi ka diskutuar me kryeministrin Rama çështjen, ndërsa ky i fundit është në rolin e ndërmjetësit me presidentin turk për shkak të marrëdhënieve shumë miqësore me Erdoganin. Për arsye sigurie, gjyqi ndaj 23 të arrestuarve për protestën e dhunshme në rrugën e Kombit nuk do të mbahet në Kukës, por në Tiranë. Gjyqtari dhe prokurori i Kukësit që ndjek çështjen do të udhëtojnë nga Kuksi në kryeqytet. Top Channel ka mësuar se prokuroria do të kërkojë nesër masën e arrestit më burg për 11 nga të arrestuarit, 5 arreste shtëpie dhe 7 detyrim paraqitje. Leftere Xhmati është një nga të arrestuarit për protestën në rrugën e Kombit. Ai punonte me një furgon dhe me taksën e vendosur në rrugë duhet të paguante çdo ditë nga 22 euro. Kamera e Top Channel ishte në shtëpinë e tij dhe familjarët thonë se taksa rreth 900.000 lekë në muaj e nxori atë në protestë. Mirëmbrëma të gjithëve, ndër të tjera në këtë edicion do të ndiqni mosbindja civile e opozitës nis të enjten. Demokratët do të bllokojnë 4 akset kryesore. Por mos koordinimi mes PD-s dhe LSI-s u duk që sot kur 2 deputetë LSI-s shkuan në komisionet parlamentare, madje njëri prej tyre, Robert Bitri, deklaroi se ishte kundër mosbindjes civile dhe se nuk ishte për kryetar Lulzim Bashën. Ekspertët paralemërojnë qeverinë që të mos penalizojë biznesin me hyrje në fuqi të taksave të reja këtë muaj, pasi sipas tyre do të ketë pasoja në ekonomi. Arben Malaj sugjeron që të mos ketë gjoba në vitin e parë derisa të përshtaten kostot, ndërsa Zef Preçi thotë se nuk duhet të penalizohen ata që nuk arrin dot përshtaten me skemën e re të TVSH-s. Durrësi është sërish pa ujë. Kusjellës kanalizimet njoftuan për 4 defekte të rënda që sot dhe nesër do i lërë qytetarët e Durrësit pa ujë. Kjo situatë përsëritet brenda pak ditëve, ndërsa zgjidhja e vetme për banorët e qytetit bregdetar janë depozitat ose blerja e ujit. Në Tiranë ka mbërritur për një vizitë informale presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Takimin e vetëm ai e ka patur me kryeministrin Rama në një restorant të kryeqytetit dhe mësohet se biseda ka qenë rreth tensionit të krijuar mes Kosovës dhe Turqisë. Presidenti Thaçi ka diskutuar me kryeministrin Rama çështjen, ndërsa ky i fundit është në rolin e ndërmjetësit me presidentin turk për shkak të marrëdhënieve shumë miqësore me Erdoganin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi erdhi në Tiranë për një vizitë jo zyrtare në qendër të së cilës mësohet se është marrëdhënie e ndezur mes Prishtinës dhe Ankaras. Vizita informale dhe dreka në një restorant të Tiranës në fakt fshihte një çështje shumë më formale dhe të rëndësishme. Thaçi u takua për rreth një orë me kryeministrin Edi Rama, i cili thuhet se ka marrë përsipër të bëjë ndërmjetësin për rekuperimin dhe zgjidhjen e ngërçit të krijuar pas ndalimit dhe ekstradimit të disa qytetarëve turq në Kosovë, që akuzohen nga autoritetet turke si gylenist, pjesë të rritit që organizoi grushtin e shtetit në Turqi. Rama dhe Thaçi kanë preferuar të takohen jo në zyrën e kryeministrit, por pak metra më tutje, në ambiente informale dhe kok më kok. Thaçi ka marrëdhënie të mira me presidentin turk Erdogan dhe si presidenti i Kosovës i cilësoi personat e deportuar në Turqi si njerëz të përfshirë në aktivitete antiligjore, duke mbrojtur kështu dorëzimin e tyre pranë autoriteteve turke. Kundër këtij vendimi ka dalë hapur kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili shkarkoi ministrin e Brendshëm dhe kreun e shërbimit informativ, pasi nuk e kishin vënë atë në dieni. Kjo e çoi në një përplasje ballore me presidentin turk, i cili në 2 deklarata publike e ka kërcënuar se do të jepte llogari se përse mbështet gylenistët. Në këtë mes, Edi Rama është ai që ka marrëdhënie të mira me të tre, Thaçin, Haradinën dhe Erdoganin, duke u përpjekur kështu të rikthejë paqen jo vetëm mes dy aleatëve në Prishtinë, por edhe mes Kosovës dhe Turqisë. Rama ishte pak ditë më parë në Turqi, ku prit nga presidenti Erdogan. Ky është Top Channel. Për arsye sigurie, gjyqi ndaj 23 të arrestuarve për protestën e dhunshme në rrugën e Kombit nuk do të mbahet në Kukës, por në Tiranë. Gjyqtari dhe prokurori i Kukësit që ndjekin çështjen do të udhëtojnë nga Kuksi në kryeqytet. Top Channel ka mësuar se prokuroria do të kërkojë nesër masën e arrestit me burg për 11 nga të arrestuarit, 5 arreste shtëpie dhe 7 detyrim paraqitje.
Anila Hoxha ndodhet pranë drejtorisë së policisë së Tiranës, aty ku ndodhen të gjitha arrestuarit. Anila, përshëndetje, ti sot ke ndjekur protestën, por edhe procesin e ndryshimit të vendit të gjyqit. Përse nuk do të mbahet gjyqi në Kukës, aty ku në fakt është regjistruar edhe vepra penale? Atëherë përshëndetje, që prej të dielës, këtu aksi rrugor përballë drejtorisë së Tiranës është kthyer në arenën në fakt ku vazhdojnë të qëndrojnë në mënyrë të pandërprer protestuesit dhe mbështetësit e 23 të ndaluarve të protestës së Kukësit. Ka një ndryshim në fakt brenda pak orëve, ka patur një ndryshim për vendin ku do të zhvillohet seanca për 23 të ndaluar e kësaj proteste. Faktikisht zyrtarisht thuhet se ky ndryshim nga gjykata e Kukësit në Tiranë është bërë për shkaqe të mungesës së kapacitetit. Gjithsesi, ajo që dihet në rrugë jo zyrtare, por të konfirmuara është se ka qenë vetë drejtoria e policisë së Kukësit që nuk e ka marrë përsipër dhe nuk ja ka dalë mban të garantojë se çfarë do të ndodhte nëse kjo massigurie do të zhvillohej në qytetin e Kukësit. Ajo që dihet është se ditën e nesërme në gjykatën civile të Tiranës, gjyqtarja e gatshme e Kukësit, Alma Mihali, do të udhtojë drejt gjykatës së Tiranës së bashku me 2 prokurorë që kanë hetuar protestën e Kukësit. Por për më tepër, unë juftoj të ndiqni kronikën në vazhdim. Për arsye sigurie, masa ndaj 23 të ndaluarve të protestës nuk do të zhvillohet në qytetin e Kukësit, por në Tiranë. Ky është vendimi i marrë nga autoritetet pas një vendimmarrje të mëparshme që kishte shpallur gjykatën e Kukësit, si vendin ku do të shqyrtohej seanca për të dyshuarit e protestës së 31 marsit. Vendimi i beftë u mor pak orë pasi policia lokale po përgatitej dhe do të kërkonte forca shtesë për sigurimin e rendit në Kukës. Por kancelari i gjykatës deklaron se ndryshimi i vendit ku do të zhvillohet seanca ndodhi për mungesë të kapaciteteve, që lidhet me kafazin dhe ambientin e pamjaftueshëm për të mbajtur njëkohësisht në të njëjtën sallë të 23 të ndaluarit. Nëpërmjet një shkrese të marrë nga drejtoria e policisë qarkut Kukës, njoftohemi se nuk mund të sigurojnë pjesëmarrjen e të ndaluarve në seancë gjyqësore, ndërkohë që pas komunikimit që kemi pas me institucionet e tjera, në fund të vendos edhe për faktin tjetër se gjykata e rrethit gjyqësor Kukës nuk i plotson kushtet dhe nuk e ka infrastrukturën e nevojshme për të akomoduar 23 të ndaluarit në sallën e gjyqit, në sallën penale. Nga ana tjetër, prokuroria e Kukësit nuk tërhiqet nga qëndrimi i saj për të mbajtur në arrest shumicën e protestuesve, të ndaluar me urdhër të akuzës që prej mbrëmjes së të shtunës. Siç tregojnë burimet të sigurta të Top Channel, për 11 prej banorëve të Kukësit që u ndaluan për protestën, do të kërkohet arrest me burg, ndërkohë që për 5 të tjerët do t'i parashtrohet gjykatës kërkesa për të vendosur masën e arrestit shtëpiak. Sipas këndvështrimit të 2 prokurorëve të dosjes, vetëm për 7 prej të ndaluarve gjykata mund të jap masën e detyrimit me paraqitje. Prokuroria argumenton në kërkesën e dorëzuar gjyqtares së gatshme se masa e arrestit për 16 prej të ndaluarve, ose me paraburgim ose në shtëpi, është kërkuar duke vlerësuar provat e dritanishme për protestën, por edhe materialet e referuara nga policia lokale. Prokuroria thot në kërkesën për vlerësimin e urdhrave të ndalimit se gjatë kësaj proteste u plagosën 12 efektiv të policisë, ndërkohë që u dëmtuan nga gazi lotësiellës edhe 4 protestues. Për të gjithë ata që kërkohet arresti, pretendohet se ka prova që implikojnë, siç janë videot, por edhe shkalla e dhunës e përdorur prej tyre. Ndërkohë që për 7 të tjerët kërkohet detyrimi me paraqitje, duke u referuar moshës, shkallës së ulët të rrezikshmërisë, si dhe gjendjes shëndetësore të njërit prej tyre. Protestuesit sipas prokurorisë kishin dorëzuar kërkesë për tubimin e 31 marsit, por policia nuk u ka kthyer përgjigje, sapo janë grumbulluar. Sipas qendrimit të akuzës, protestuesit kanë filluar sulmin duke goditur me sende të forta, e duke djegur edhe pikat ku do të pagueshin taksat për rrugën. Ndërkohë gjatë kësaj të marte, mbështetësit e të ndaluarve kanë vijuar protestën para drejtorisë së policisë së Tiranës. Nuk kanë bën protest për partitë, kanë bën protest për ekonominë e vetë. Vepra që adresohet të ndaluarve është ajo e kundërshtimit të policisë dhe shkatërimit të pronës. Anila, ti ke folur me protestuesit që ndodhen para drejtorisë së policisë, çfarë thonë ata? Ata thonë se do të vazhdojnë të qëndrojnë dhe të mbështesin të ndaluarit e protestës së Kukësit, jo vetëm gjatë orëve të natës tu në drejtorinë e policisë së Tiranës, por dhe gjatë ditës së nesërme, kur pritet që të ndaluarit e protestës së Kukësit, pra të ndaluarit e protestës për taksën, të transferohen nga drejtoria drejt gjykatës civile të Tiranës. Do të ketë dhe parashikohet gjithashtu sipas tyre që gjithashtu të ketë protestues dhe mbështetës në ambientet e jashtme të gjykatës civile. Po nga ana e saj edhe policia gjatë tyre orëve kur ka qëndruar në këtë
këtë arenë mbështesit e të ndaluarve. Policia ka marrë masat e saj përveç këtij kordoni që ndodhet në sfond dhe që është përballë drejtorisë dhe protestuesve. Drejtoria e Policisë së Tiranës ka parashikuar që përveç forcave të saj të shoqërojë ditën e nesërme së bashku me forcat e policisë së ndërhyrjes së shpejtë të shoqërojë të ndaluarit drejt gjykatës së Tiranës në mënyrë që të shmang ndonjë incident të mundshëm. Faleminderit, ishte Anila Hoxha direkt nga protesta para drejtorisë policisë së Tiranës. Lefter Rexhmati është një nga të arrestuarit për protestën në rrugën e Kombit. Ai punonte me një furgon dhe me taksën e vendosur në rrugë duhet të paguante çdo ditë nga 22 euro. Kamera e Top Channel ishte në shtëpinë e tij dhe familjarët thonë se taksa rreth 900.000 lekë në muaj e nxori atë në protestë. Ndjekim Juli Ristanin. Një nga të arrestuarit e protestës së 31 marsit në Kalimash është edhe Lefter Rexhmati. Familja e tij ka 5 vjet që jeton në Kukës. Poshtë pallatit është furgoni i tij. Lefteri punonte prej 3 vitesh duke bërë transport udhëtarësh Kukës-Tiranë, një rrugë vajtje-ardhje në ditë. Kushtonte 30.000 lekë Lefteri që t'i lejte sporteli atje që ishte vendosur. Ai tha bre 1 milion më shkojnë në muaj, unë s'marri harç, si do t'i përballoj këto që janë vendosur. Sot kishte punë, e 3 ditë nuk kishte punë, vinte pa lekë në shtëpi. Një ditë më ka sjell 1.000 lekë në shtëpi. Në familjen e Lefterit presin gruaja dhe 3 fëmijët. Gresi është 9 vjeç, Andrea 2 dhe vajza e madhe Sihana 12 vjeç, e paralizuar, e shtrirë në krevat në gjendje vegetative. I lutem institucioneve, në këto momente kush po më ndigjon, Lefter Rexhmati të vijet te fëmija e vetë. Boll dorën t'ja lëvatoj fytyrën, se nuk i fol, nuk i kërkon bukë. Se kjo fëmijë nuk mund të jetoj pa afrimën e babait vet. Servetja tregon se çfarë ndodhi ditën e protestës. Tanë Kukë si u qu, jo vetëm Lefteri, nuk është terrorist. Edhe unë kam qenë, po unë kam qenë me gratë. Lefterin, si e kam pa në televizor, unë ishte me gjak Lefteri. Servetja thot se bashkëshorti flinte në furgon nga frika mos ja vidhnin. 44 vjeçarja tregon momentin kur policia erdhi për t'i arrestuar bashkëshortin. U qova unë të dera e të bo. Ja kësho. Pak. Prape, thashun, kush jeni? Çfarë ore? Ora 3:30, të mëngjezit. Prape dhe njëra, i ka ra pastaj, kur rapa derën erdhe një si tip civil i gjatë ishte kështu, i një brenda. Tha, ku është Lefter Rexhmati? Këto të tjera që ishin me zi, nga ato u tmerova, thash, ku të shkoj atëri, të zi ishin krejt, nuk shikoheshin si njerëz. 7 veta. Përveç ai që ishte civili aty të këtij djali. Të tjerët po shkallave rresht. Hapa unë derën edhe këta rrrp brenda. Hini në kuzhinë, tha mos është ande poshtë divanit, po thash ai nuk është fëmijë do ta fusim poshtë divanit ne. Hapi derën këtu. Këtë vajzën e kam pas për tokë në gjumë. Hapi këtu, e kontrolloi raftin, po pra të fëmijëve. Kontrolloi edhe aty, thash po sa fëmijë do ta fusim poshtë krevatit o zotëri. Ngela këtu si kur merdi të fikat, nuk kisha ndjenja ku jam, humba reagimin se që më ndodhi brënda në familje, që janë gjithë njerëz të zi. Edhe vajtën arrestuan makinën, rreth e përqar krejt policia. Vajza e paralizuar duhej çuar në spital një natë më parë. Po ku për qoj s'kam krata, qoj se është larg. Nuk e di që t'i them shtetit. A ka shtet për ne? Se di... Gruaja është gjithë sy e vesh në televizor për të mësuar se çfarë do të bëhet me fatin e bashkëshortit të saj. Lajme t'i ndjekim momente për arsye se të shohim se si do bëhet gjendja e këtinve që janë të arrestuar në të drejtën, për arsye jo për politikë, për ekonomi. Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri deklaroi se qeveria Berisha ka dashur të implementojë një tarifë më të lartë për pagesën në rrugën e Kombit. Gjiknuri tha se skenari ishte me 8.5 euro, por dështoi. Po ashtu ai shpjegoi sot se si u arrit tek tarifa 5 euro. Në kulmin e debatit që ka shkaktuar protesta e disa ditëve më parë në rrugën e Kombit, ministri i Infrastrukturës deklaroi se qeveria e ish kryeministrit Berisha kërkoi të implementonte një tarifë shumë herë më të lartë se sa ajo që ka shkaktuar debatin tani, që vinte si tarifa më e lartë sipas një studimi të IFC-s. The në parlament që unë anullova se mu duke lartë. Si shpjegohet që ti këtë studim e ke miratuar me vendim qeverie dhe e ke shpallur për garë
me tarifën 8.5 euro. Skenari me 8.5 euro i zgjedhur nga qeveria Berisha dështoi. Damian Gjiknuri shpjegoi se si u arrit në tarifën 5 euro që kërkohet të aplikohet tani. Sipas ministrit, IFC sugjeroi që qeveria e re në 2013 të aplikonte një tarifë tjetër pas dështimit të tenderit me tarifën 8.5 euro nga qeveria Berisha. Në 16 tetor 2013, pra marrëdhjen e qeverisë son ku ministri ishte Edmonda Gjinasto. IFC-ja sugjeron të ndiqet skenari i parë nga një tender ndërkombëtar, ku paraqiten mos gaboj 2 oferta dhe u përzgjodh një ofertë fituese dhe kontrata u nënshkrua në 6 dhjetor të vitit 2016 nga ish ministri Sokol Dervishaj, pra nisur nga Gjinasto e përfunduar nga Sokol Dervishaj. Tarifa e parashikuar në studim ishte 5.3 deri në 5.9 euro në studim. Koncesionari, oferta e përzgjedhur dhe negociatat e çuan tarifën në vlerën 5 euro. Pas protestave të fundit kundër tarifës së kalimit në rrugën e Kombit, Gjiknuri tha se brenda 60 ditëve pika e pagesës do të jetë sërish gati. Dëmi i shkaktuar atje sipas tij është miliona euro. Gjithashtu ministri konfirmoi se po hartohet edhe skema me të cilën do të trajtohen banorët e zonës. Mosbindja civile e opozitës nis të enjten. Demokratët do të bllokojnë 4 akset kryesore, por mos koordinimi mes PD-s dhe LSI-s duk që sot, kur 2 deputetë të LSI-s shkuan në komisionet parlamentare, madje njëri prej tyre, Robert Bitri, deklaroi se ishte kundër mosbindjes civile dhe se nuk kishte për kryetar Lulzim Bashën. Ndjekje Merita Haklejn. Këto imazhe të bllokimit të rrugëve në pikat kryesore të vendit janë të një viti më parë, por historia pritet të përsëritet të njëjtën. Partia Demokratike vendosi këtë si hap të parë të përshkallëzimit të protestës, vendim që u mor një ditë para caktimit të masave të sigurisë për ata që protestuan kundër tarifës në rrugën e Kombit. Edhe gjatë së martës, deputetët demokratë qëndruan tek drejtoria e policisë në Tiranë, ndërsa pas takimit me ta në Selim Blu, Lulzim Basha ritheksoi thirrjen për mos pagimin e taksave të reja, si kulmin e mosbindjes civile ndaj qeverisë. Ky terror ushtrohet që mos të ngrenë zërin, që t'i bëjnë shembull para shqiptarëve. Dhe kjo është mendësia e diktaturave kur ju afrohet fundi. Mos bindje qytetare do të thotë refuzim i padrejtësisë, refuzim i grabitjes. Po, do të thotë mos paguajnë taksat e rritura. LSI nuk është unike sa i përket mosbindjes civile. Deputetë si Robert Bitri nuk janë në linjën e drejtuesve kryemadhive. Zoti Basha, s'është kryetari i partisë time. Zonja Kryemadhi ishte dje në mbledhje. Unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Në thelb, qëllimi mosbindjes civile është që njerëzit të mos pranojnë në heshtje padrejtësinë e qeverisë ndaj tyre, por në një protestë të tillë ata janë po ashtu të vetëdijshëm për pasojat ligjore që vijnë nga refuzimi i ligjeve të caktuara të shtetit, kërkesave apo urdhrave të qeverisë. Nuk ka çfarë t'ju bëj, nuk arreston dot të gjithë popullin. Demokratët kanë bllokuar 2 herë rrugët, në 2015 5 minuta kundër rritjes së taksës së qarkullimit, si dhe vitin e shkuar për 1 orë në gjithë vendin, ndërsa vazhdonin proteste në Çadër për largimin e qeverisë Rama. Kjo është fytyra e mbretërisë pa shpallur. Edhe Edi Rama, kur ishte në opozit, pat kërcënuar me protesta deri në mosbindje civile në Shqipëri. Socialistët gjithashtu bllokuan rrugët, duke djegur gomat e makinave. Shtetet e Bashkuara të Amerikës u pozicionuan qartazi në krah të Kosovës në debatin e nisur mes presidentit turk dhe kryeministrit kosovar Haradinaj. Përplasja e fundit mes Kosovës dhe Turqisë duket se nuk është e destinuar të shuhet lehtë, me reagime që vazhdojnë edhe kur kanë kaluar disa ditë nga ekstradimi i 6 shtetasve turq nga Prishtina drejt Ankaras. Më i fundit që ka reaguar është Departamenti Amerikan i Shtetit, që përmes një zëdhënësi tha se SBA është e inkurajuar për faktin që institucionet shtetërore të Kosovës kanë treguar vendosmërinë e tyre për të shqyrtuar këtë ngjarje dhe për të përmirësuar garancitë procedurale për mbrojtjen e të drejtave në bazë të një procesi ligjor. Transparenca dhe angazhimi ndaj procesit të rregullt ligjor dhe sundimit të ligjit tha zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit për zërin e Amerikës janë jetike për zhvillimin demokratik të Kosovës dhe për aspiratat euroatlantike. Ndërkohë në një intervistë po për zërin e Amerikës, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, i cili i vonoi disi të përgjigjej komenteve që shkuan deri në kërcënim të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan, tha se nuk i kupton reagimet e tij, ndërkohë që theksoi se askush nga jashtë nuk do të marrë vendime për punët e brendshme të Kosovës. Kryeministri Haradinaj tha se nuk dëshiron të paragjykojë se kush mund të ketë urdhëruar operacionin e arrestimeve dhe deportimit, që sipas tij ishte një lloj rrëmbimi i njerëzve nga Kosova.
por qeveria e tij i ka marrë hapat e para, duke shkarkuar kokat e sigurisë, e po ashtu ka nisur dhe një hetim të plot për këtë çështje. Do ndalemi tek një zhvillim i fundit. Gjykata administrative Apelit jep dritën jeshile për ndërtimin e 5 skullave tek diga e liçenit. Vendimet për ndërtimet pranë digës së liçenit janë marrë që në kohën që bashkia drejtohej nga Lulzim Basha. Pezullimi i lejeve të ndërtimit u bë prej 2 vjetësh pas protestave të mëdha që drejtuesit aktual të bashkisë bën pikërisht për këtë çështje. Bashkia e Tiranës thotë se ky vendim është abuziv dhe në dëm të qytetarëve të Tiranës. Me miratimin e planit të përgjithshëm vendor, Bashkia e Tiranës e ka shpallur atë zonë hapësirë të gjelbër në funksion të qytetarëve, ndërsa nga nesër në këtë zonë do të ndërtohen 5 skulla që janë në kundërshtim me interesat e qytetarëve. Ekspertët paralajmërojnë qeverinë që të mos penalizojë biznesin me hyrje në fuqi të taksave të reja këtë muaj, pasi sipas tyre do të ketë pasoja në ekonomi. Arben Malaj sugjeron që të mos ketë penalizim për bizneset në vitin e parë, derisa të përshtaten kostot, ndërsa Zef Preçi thotë se nuk duhet të ketë masa ndëshkuese për ata që nuk arrin dot përshtaten me skemën e re të TVSH-s. Klodian Tomori bisedoi me Arben Malajn dhe Zef Preçin. Ekspertët paralajmërojnë se vendosja e TVSH-s mbi biznesin e vogël mund të ketë pasoja negative për ekonominë. Arben Malaj thotë se detyrimi i bizneseve të mbijetesës për të deklaruar TVSH-n mund të ketë kosto të mëdha për ta. Misioni i biznesit të vogël është misioni i punësimit dhe punësimit uljes së problemeve sociale. Nëse do të kemi kosto dhe do të duket në periudhën në vazhdim, unë besoj që pasaj impakti do të jetë jo pozitiv. Zef Preçi e mbështet shtrirjen e TVSH-s tek biznesi i vogël, pasi sipas tij kjo mbyll shtigjet e evazionit për biznesin e madh. Por ai paralajmëron se nisma mund të rezultojë me pasoja negative, pasi qeveria po ja lë të gjitha kostot biznesit. Unë nuk kam parë në një nisëm të detorisë përgjithshëm të tatimeve biçala për të blerë për llogaritë saj makinat kasat fiskale dhe për t'u dhënë në përdorim bizneseve të vogla, apo për të mbështetur teknikisht me punojës të tatimeve raportimet në një periudhë të caktuar kohë derisa të fitohet përvoja dhe të përshtaten kostot, ashtu sikurse shoh një mungesë qartësie edhe në opinion publik rreth këtij procesi. Përballë kësaj situate, ekspertët kanë të njëjtin rekomandim për qeverinë. Që vitin e parë që aplikohet kjo, të mos kishte penalitete. Pra biznesit ta testonte në mënyrën sa thjesht mund ta mbante atë, ta testonte sa kosto do të kishte. Të shmanget penalizimi, qoftë edhe për te afateve të caktuara, me synim për të dhënë kohë për të përshtatur. Politikat fiskale nuk janë aritmetik, nuk janë matematik, ato janë një marrëdhënie ndërsjellë midis subjektit që krijon të ardhurë dhe subjektit që mbledh të ardhurë për nevojat përgjithshme shoqërore, dhe duhet kuptuar që kjo mund të jetë një nga hallkat më të vështira në aspektin social, që kur është vendosur TVSH-ja në vitin 1996 të mos gaboj. Nga 1 prilli, detyrimin për të paguar tatimin mbi vlerën e shtuar do ta kenë edhe 11.000 biznese të vogla me xhiro mbi 2 milion lek në vit, të cilat deri tani kanë qenë të përjashtuara nga kjo taks. Në Lezhë, problemi më i madh që ka biznesi i vogël me taksën e re është paqartësia për kostot që do t'i rriten. Ata tani duhet të paguajnë edhe një ekonomist për të mbajtur sipas ligjit llogaritë e tyre. Ndjekim Olta Pajën. Xhemal Elezi nga Lezhë ka hapur një bar ku punon vet. Prej të dielës ai ka hyrë në sistem me TVSH. Xhemali është i vetpunësuar dhe jo vetëm punon vet, por edhe dokumentat e punës së tij duhet i përgatis vet. Sot shkova kolidova kasën 12.000 lek me TVSH, mora bllocet e këto, po puna ka rënë zero kaj. Shumë paknaqje jam me këtë. Disa ja bën, disa ashtu, na kena shkruajtur në kasë, do ta provoj 2-3 muaj tash. Pra ju do bënin testim dhe më pas patjetër. Nuk ka xhiro, s'ka punë. Jena shumë pak nëse. Ju e keni biznesin tuaj, lokali është i juaj apo e keni me qira? Lokalin e kam me qira. Në të njëjtën situatë në Lezhë janë edhe tregtarët e vegjël të veshjeve apo fruta perimeve. Ata thonë se do e provojnë në muajt e parë, ndërkohë që futja në sistemin e TVSH-s i detyron të rrisin kostot duke punësuar ekonomist. Taksa atje merr llogaritare, për shembull merr lek atje. Me majt letrat, me majt gjitha. Çfarë shumë shëndzime. Durrësi është sërish pa ujë. Ujësiellës kanalizimet njoftuan për 4 defekte të rënda që sot dhe nesër do i lërë qytetarët e Durrësit pa ujë. Kjo situatë përsëritet brenda pak ditëve, ndërsa zgjidhja e vetme për banorët e qytetit bregdetar janë depozitat ose blerja e ujit.
Brenda pak ditësh Durrësi po përballet sërish me probleme të theksuara në furnizimin me ujë të pishëm. Disa defekte të rënda të ndodhura në stacionin e pompimit në fushkuqe, si dhe përgjatë tubacionit kryesor të ujësjellësit, kanë krijuar një situatë jo të zakontë, efektet e së cilës qytetarët do t'i ndjejnë në ditët në vazhdim. Ndërprerja e energjisë elektrike në stacionin e pompave në fushkuqe ka shkaktuar 2 çarje të tubacionit kryesor që furnizon me ujë Durrësin dhe Shijakun. Ndërkohë, për shkak të amortizimit të rrjetit, tubacioni kryesor ka pësuar 2 çarje të tjera, edhe në Gjavzotaj dhe Shkafan. Kur s'kemi ujë do marrim depozitat. Kemi ujë, ne detyrohemi ti blejmë pasaj. S'kemi ka shkojmë, blejmë bidana. Është arritur edhe mirëmbajtja, ishte 1200 e kam bërë 1500, këtë nga dalë këta i kanë shtuar. Ka shkuar 1 metër kub ujë, 1500 lekë. Ujësjellës kanalizimet në Durrës bëjnë të ditur se brigada e avarive po punon për riparimin në një kohë sa më të shpejtë të 4 defekteve dhe kërkon sërish mirëkuptimin e qytetarëve deri në normalizimin e furnizimit me ujë. Deri atëherë qytetarët duhet të kursejnë ujin e depozitave personale dhe atyre të pallateve. Tritan Sheu është një nga ata që kritikoi leksionet e dhëna nga pjesëtarë të komunitetit LGBTI në shkollat e Tiranës. Ai në fakt është një nga hartuesit e ligjit kundër diskriminimit, por për Top Channel thotë se këto leksione duhen dhënë nga specialistët. Psikologët ndërkohë thonë se prania e anëtarëve të këtij komuniteti është një formë presioni ndaj fëmijëve. Djegim shpresa me zinin. Takimet e komunitetit LGBTI me nxënës brenda ambienteve të shkollave është kthyer në çështje dite prej më shumë se 2 javësh. Ish deputeti demokrat Tritan Sheu është një nga hartuesit e ligjit kundër diskriminimit. Përrjedhoi është kundër homofobisë, por kritikon ashpër LGBTI dhe institucionet shtetërore që e mbështeten për të mësuar nxënësit në shkolla. Unë jam kundër interferencave jo profesionale që mund bëhen të fëmijët. Mësimit e edukatës qytetare për kundër diskriminimit të bëhen nga specialist, nga metodist, nga arsimtar, sepse ndryshe krijohen konfuzione dhe krijohen interferenca të padëshueshme në fëmijët, të cilat akoma s'ka marrë formimin e tyre dhe të cilët realisht mund të influencohen në formimin e mëtejshëm të tyre edhe në mënyra të gabuara. Top Channel kontaktoi edhe disa psikologë shkollor, por Ministria e Arsimit nuk i lejoi të flasin për këtë çështje. Në mungesë të tyre, psikologja Bruna Laboviti thotë se të miturit janë të kërcënuar psikologjikisht. Ky lloj trajnimi mund bëhet nga ekspert të fushës, por kurse si nuk mund të vinë nga personat e cilët kanë interesa të drejtë për drejta. Rreziku do të ishte forma e imponimit. Ti duhet të zgjedhësh modelin, duhet të zgjedhim ambientet në të cilat zhvillohen tema të tilla, të cilat janë vërtet delikate, që lidhen me seksualitetin dhe me orientimin seksual. Madje psikologja denoncon një fakt që duket se nxjerr zbuluar Ministrinë e Arsimit. Psikologët e shkollave nuk jam pyetur ndonjëherë. Unë kam informacione nga kolegët të mi, të cilët punojnë realisht në shkolla, ndonjëherë kanë edhe frikë ta paraqesin të përpara kamerave. Më të shqetësuarit kur bëhet fjalë për edukimin e fëmijëve janë prindrit. Pjesa më e madhe janë kundër. Madje edhe ata që i kanë fëmijët në ciklin fillor apo 9 vjeçar, që gjithashtu do të shkojnë një ditë në shkollë të mesme. Nuk do të kisha dhënë leje për të dhënë mësueses të drejtën që të pranonte për t'i dhënë sqarime për këtë lloj gjëje, sepse është anormale. S'ka nevojë për këto informacione. Në këtë moshë që janë fëmijët, pse duhet ta marrin atë informacion? Jo. Jo. Jo, mendoj që jo. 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 Pse jo? Duke informuar një moshë të vogël, mund edhe të shtyhet drejt asaj gjëje. Është përkujtuar sot Tonin Harapi, i cili për 64 vite i dha shumë muzikës shqiptare. Emrin e tij mbajnë disa nga krijimet më të mira. Ai është quajtur mjeshtri i lirikës, i njohur për rapsodinë e famshme numër 1, koncerti numër 1 për piano dhe orkestër, si edhe për shumë vepra të tjera. Ai është ndër themeluesit e Universitetit të Arteve dhe në nder të tij, dekanati i muzikës e ka pagëzuar këtë të martë sallën e lektoriumit me emrin Tonin Harapi. Nuk do t'ja harroj kur për Shërtoninit këshillat dhe punën që ka bërë me mua, po edhe me kolegët e mi. Si në krijimtari, por për më tepër edhe krijimtaria e tij është edhe si ka vlera didaktike për shkollën tonë. Po edhe ai si njeri ishte një shembull i pedagogut, i krijuesit, i shokut, i mikut. Ishte edhe një mik, ishte edhe njeri, edhe muzikant, ishin të gjitha të përmbledhura në një. Ne duhet të vazhdojmë të vlerësojmë, të jemi në rrjedhën e kujtesës tonë për figurat që kanë vënë themelin e kësaj shkolle, që kanë zhvilluar jetën artistike të universitetit tonë, të shkollës tonë. Këtë ngjarje të rëndësishme, Fakulteti i Muzikës
ka zgjedhur ta celebrojë me promovimin e 2 librave me partitura, një CD me krijimtarinë e Tonin Harapit, si edhe 3 koncerte në nder të tij. Më 5 prill do të jetë edhe mbrëmja përmbyllëse, ku pianistja Merita Rexha Tërshana do të rizgjojë duke sjellë për publikun koncertin për piano, të luajtur 50 vite më parë nga Anita Tartari. Në revistat shkencore të rajonit, me 750 euro mund të bësh profesor, doktore dhe gjyshen. Doktor Taulant Muka dërgoi një studim të re me autore 2 gjyshet e tij 81 dhe 86 vjeçare, me nga 3 klasë shkollë secila në 5 revista shkencore, ku botojnë edhe një pjesë e madhe e profesorëve shqiptar. Rezultatet ishin vërtet befasuese. 3 prej tyre e pranuan për publikim menjëherë studimin fake. Top Show zbulon sonte në orën 22 se si funksionon kjo skem për të përfituar titujt akademik të pamerituar, cilët janë emrat e profesorëve që kanë publikuar në revista të tilla shkencore, ku i vetmi kriter duket se është pagesa. Ndiqni sonte në mbrëmje Top Show. Dhe ne këtu kemi përfunduar, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Mirupafshim.